Mbas bulimit të një droni që u bllokua në burgun e Burrelit, Prokuroria e Dibrës dhe Shërbimi Kontrolli të Brendshëm të Burgjeve kanë kontrolluar listat e të dënuarve që gjatë dielës kanë kërkuar të dalin në ajrim. Ky verifikim bën me dije burime të krye mbasi pajisja fluturuese u rrëzua në sektorin e ajrimit, vend ku gjatë fashave të ndryshme kohore të dënuarit lënë qelit dhe bëjnë ecje. Por nga hetimi nuk është ende e qartë nëse përmes dronit u tentua apo jo të futeshin sende të tjera të ndaluara si armë, drogë, telefona apo u përdor për të filmuar. Këtë dilemë do ta zgjidh mbas ekspertizës balistike e ekspertiza kompjuterike pranë policisë shkencore në Tiranë, mbas një vendimi të prokurorit Abaz Muça, i cili ka kërkuar ndihmën e kriminalistikës. Gjatë dielës, Drejtoria Përgjithshme e Burgjeve njoftoi bllokimin e dronit dhe deklaroi se disponohen të dhëna të besueshme mbi planet e një grupi kriminal për të futur sende të ndaluara në burgun e Burrelit. Në përgjigje të këtij informacioni shpreh burgjet janë përdorur teknologji të avancuara për të parandaluar futjen e dronit në burg. Një nga masat të cilat e shpjegojnë burimet e sigurta është vendosja e bllokuesve të valve për të mos lejuar telefonata të fsheta nga të burgosurit, çka sjell edhe rrëzimin e dronëve përreth perimetrit të burgjeve. Megjithatë, mbas dronit të Burrelit, Klevis Qose, drejtori përgjithshëm i burgjeve, i ka urdhëruar forcat e sigurisë që të kryejnë kontrole çdo 20 minuta edhe në perimetrin e jashtëm të sistemit penitenciar.